Dursi solidarizohet me tragedin që gjunjëzoi Turqin dhe Sirin, duke ndezur që rinj për viktimat e tërmetit në kufirin turko-sirian. Dhjetra qytetarë dursak morën pjesë mbrëmjen e djeshme në omazhet për para bashkisë. Qytetarët dursak kanë ende të hapur plagët e tërmetit të tre viteve më parë, ndaj dhimbja për ta është e pamas. Më herët, në këtë ditësi e kombëtare, për viktimat e tërmetit në Durrës u ul në gjysmë shtis flamuri kombëtar. Në omazhe, mori pjesë dhe kryetaria e bashkisë Emiriana Sako me dy fëmijët e saj, të cilën ndezën qërinj dhe u lutën për viktimat e tërmetit që tronditi Turqin dhe Sirin në datën 6 shkurt. Numri i viktimave deri më tani ka shkuar në 30.000, ku 80.000 nga ana tjetër janë të plagosur, ndërsa mijëra njerëz ndodhen në rënoja. Durrësi është qyteti që ndjen më shumë dhimbjen, pasi ishte vetë pjesë e tragjedisë së tre viteve më parë, dhe pse kanë kaluar tre vite, qindra familje vazhdojnë të jenë të pastreja, ndërsa ende ndyerve të institucioneve për të gjetur zgjidhje. Çdo ditë organizohen protesta përpara bashkisë së Durrësit, por si përgjigje marrin heshtjen institucionale.